Kur mbërriti nga Kosova në Suedi në ditët, javët, muajt dhe madje vitet e para, nuk e ka patur shumë të lehtë jetesën, ndërsa sot, pas shumë vitesh, mund ta konsideroj vetën një njeri të suksesshëm dhe të arrir në karrierën e tij. Bëhet fjalë për shqiptarin Ilir Zanhasi, të cilin e shohim sot në një pozicion shumë të nderuar pune, duke e shërbyer në pikën e kontrollit të pasaportave në aeroportin e Arlandës në Stockholm. Përmes një rrëfimi për televizionin Alpse, Iliri na tregon për jetën e tij, familjen, sfidat në emigrim, a dhe dashurin dhe malin për Kosovën, por dhe për dashurin, mikpritjen dhe kulturën suedeze. Gjithçka në jetën e tij, si për çdo njeri, ka evoluar dhe është zhvilluar, por tre gjëra nuk kanë ndryshuar asnjëherë për Ilirin: dashuria për flamurin kuqezi dhe tokën shqipe, dashuria dhe pasioni për të bërë tifozllok për kombëtaren shqiptare, si dhe dashuria dhe dëshira për të përcjellë për fëmijët dhe brezat që vijnë të gjuhës dhe traditës shqipe. I tillë është Iliri, ndjesitë e tij nuk nguron t'i shfaq e t'i thot hapur për teleshikuesit. Përshëndetje të nderuar teleshikues, të Alpse, jemi në Suedi me një intervistë disi të veçantë gjatë ditës së sotme, për shkak se do të komunikojmë me një personalitet i cili më së shumti mikpret shqiptarët, duke nisur nga aeroporti. Nga aeroport, nga njëra prej aeroporteve të Suedis, jemi pikrisht me zotin Ilir Zanhasi. Ilir, faleminderit që pranuat të flisni dhe të ndanit me ne eksperiencën tuaj këtu në Suedi. Faleminderit edhe juve, ju përshëndes që keni pasur mundësi dhe kohë të vini dhe të na vizitoni këtu në shtëpinë time. Po ta nis intervistën me fillimet tuaja në Suedi, kur mbritët dhe sigurisht sot prisni shqiptarë dhe se sa keq ndiheni kur kthehen shqiptarët e Shqipërisë të Kosovës, ndoshta mbrapsht. Ishte viti 91 kur ika nga Austria. Pra jam një dezerter. Në nëntor të vitit 1991, isha 2 muaj im shefur në Gjakov dhe Prishtin, dhe pastaj i ka për Suedi. Dhe viti 92 me gjeti në Sundsvall, në veritë e Suedis. Morri prafërsisht 5 vite dhe sa mora leje qëndrimen, 5 vite që ishën shumë të vështirë për mua, për arsye se në atë kohë nuk kishte ligj që jep azilin ose po kërkesën për asyl dezerterëve që ishin një luftë midis dy shteteve. Pra, atëherë lufta në ish Jugosllavi më tepër u quaj si luftë qytetare, jo luftë midis dy shteteve. Më pëtë ishte midis dy shteteve, si që ishte për shembull dhe rasti Irakut, Iranit, ata merrnin me njëherë, kështu unë u detyrova të pres 5 vite. Por ato 5 vite ishin shumë të mundinqme, por une nuk qëndrova vetëm i ullin aty në shtëpi, por u mora me shumë aktivitetin. Si u kanë pritur suedezët në ditët e para, në vitet e para, 5 vitet e para, tha që nuk morë do të ende lejën e qëndrimit për të qëndruar në Suedi. Si e keni parë pritjen e këtyre? Pritja e suedezve me ka çuditur, një pritje jashtëzakonisht e mirë. Janë një popull me të vërtet shumë i urtë, shumë i qetë, shumë dashamirës. Gjithmonë na kanë ndihmuar, na kanë përkrahur në gjitha lëmitë e jetës. Prej vitit të parë që kam ardhur në Suedi, besa edhe sot gjithmonë asnjë problem me popullin suedez. Janë me të vërtet një popull i dashur dhe shumë civilizues. Megjithatë, ju në aktivitetin tuaj, nga informacionet që un kam për ju, e keni të përqendruar shumë vëmendjen tek çështja kombëtare. Çështja kombëtare, sidomos në kohën e vështirë të luftës në Kosovë, cili ka qenë kontributi që ju keni dhënë në këtë drejtim? Kontributi si kontributi im dhe i shumë shqiptarëve tjerë. Ishte ai momenti shumë i vështirë kur lufta filloi poshtë dhe unë u gjeta disi të shkoj poshtë, të marr pjesë në luftë apo të punoj këtu dhe të japi në mënyrën tjetër
ndim atje. Se ishte ai momenti kur ushtarë keshëm sa të duash, por nuk keshëm mjetë financiare e të tjera. Prandaj une vendosa të qëndroj në Suedi, në atë kohë kam punuar në Radio Ditari, në Gjuhën Shqipe, dhe nga atëherë filluam edhe me aktivitetet të ndryshme, si që ishte nga viti 92-93 dhe në viti 97-98, isha edhe kryetari i fondit të 3%-shit, mbledhin pra 3% nga gjithë diaspora suedeze për ndihmë Kosovës, organeve shtetërore dhe popullit atje pra. Dhe pastaj nga vitin 90 pra, gjetur më shumë të kontriboni për situatën në Kosovë duke punuar dhe duke investuar për ata atje. Po, po, ashtu është, me mendimin e shumë bashkë qytetarëve. Pastaj nisi lufta atje dhe krijuam edhe fondin dhe Nindja Therret dhe u munduam të mbledhim sa më shumë ndihma që për popullin që kishte nevojë atje. Dhe sot, si e shihni gjithë punën tuaj në këtë drejtim, e kam fjalën në veprimtarit që ju keni ndjekur për çështjet kombëtare. Sa i realizuar ndiheni ju pas shumë vitesh sigurisht pavarësisë së Kosovës? Është shumë e vërtetë se një barë të madhe veç e kemi hequn nga shpina me pavarësinë e Kosovës. Kemi edhe ushtrinë. Dhe është një gëzim i pamas i imi edhe i shumë bashkëtetarëve që jetojnë këtu, por me siguri se disa gjëra nuk kanë hecur ashtu si që kemi menduar në dhe kemi punuar shumë, por ato ndoshta ndonjë program tjetër. Okay. Unë duke që në familjen tuaj, në shpinë tuaj, nuk është se më bënë shumë përshtypje fakti që kjo ndonë në familjen tuaj, por është shumë evident që shoh dy krenaren, shqipoj një dy krenaren në çdo ambient tuajin, Gjergj Kastriotin Skënderbeun, element të fort të kombëtares, i keni të aq fort edhe në familjen tuaj. Po, është e vërtet, se fryma patriotike gjithmonë ka qenë e familjen tonë, pra kemi trashëguar edhe nga brezet e më parshme, e duke nisur nga gjyshi kur në vitet e gjavajta ishte në vite shumë të vështira për popullin shqiptar, se atër ishte koha e Rankovicit ku bënin presion të madh ndaj shqiptarëve për largimin nga trojet e tyre, po babgjyshi zgjodhi rrugën tjetër dhe iku në Sarajevë, atje lindi vëllau i madh dhe pas një kohë u kthyem në Kosovë. Dhe gjatë luftës kemi humbur 5 anëtarë të afërt të familjes, 3 daj, Haxhi Abdyli, dhe burrin e tezës dhe djalin e tezës të familjes Lohani. Por kështu e ka lufta, kështu e ka jeta. Shpresojmë se më kurr nuk do të kemi luftë, shpresojmë që do të bëjmë ushtrin tonë, që sot këta fëmijë që janë rritur, asë një herë mos të kenë frikë që një këmbë, një qizme huaj të shkel në troje tona. Në Kosovë dhe gjithandej ku jetojnë shqiptarët. Fal Amerikës dhe miqve tanë. Unë do doja të ndalesha tek një tjetër moment i juaj, sepse dua të bëj këtë intervistë sa më familjare. Nga informacionin që kam, ju dhe familja juaj jeni tifoz të flak të kombëtares shqiptare. Di që ndiqni çdo ndeshje me shumë pathos, me shumë emocion, jeni dhe në stadiume. Mund na thoni diçka rreth kësaj? Shumë e vërtet. Gjithmonë si fëmijë i vogël, jemi arrit në atë frymën e patriotizmit, unë vi nga Gjakova dhe qyse në rini, si fëmi i vegjën, e gjithmonë në ndiqni me radio televizioni shqiptarë. Dhe që atëherë nisja dhe dashuria për Shqiprin, për flamurin kuqezi, dhe është fakt që gjithdo ndeshje të Shqipëris, e shumicën e ndeshjeve të Shqipëris, veç mas ato që janë luetër jashtë Shqipëris,
ku aty ku ata ka nevojë më tepër, se në Shqipëri kemi shqiptarë që janë Shqipëri, por unë më tepër e kam preferuar të marr pjesë në ndeshje që kaluaj të jashtë. A mund të ndalem pak të ndeshje Shqipëri-Serbi në 2014? Nuk e di nëse ke qenë në stadium atëherë. E, ajo ndeshje nuk ka qenë në stadium, por ka qenë para xhirit familjar dhe ka qenë një ndër momentet më të bukura të jetësime, por një kohë edhe shumë të rrezikshme për djemë tanë që i kishëm aty mbrenda, por nga euforia, nga gëzimi, kër e pam atë flamurin, kër e pam atë shpëtimin e flamurit, e gjithë familja u... Me gjithë familja shqiptare. Gjithë familja shqiptare u ngritë në kombë dhe... nga gëzimi, nga euforia dhe nga gjitha këto. A ktheheni në Kosovë, në Shqipëri, si keni marrëdhëniet ose lidhjet që me vendin tuaj të lindjes dhe sa u frymëzoni ose u përcjellni këto edhe fëmijëve tuaj? Po, që nga viti, domethënë që nga vitet e pas luftës, kemi qenë me familje. Profesisht gjdo vit, gjdo dytin vit, kove të fundit kemi rralluar pakës, por vitet e para të pas luftës kemi qenë gati gjdo vit, dhe jemi munduar që sa më shumë fëmijët i dërgojmë poshtë, se nga përvoja ime në përëndim, nga përvoja që kam parën, dhe më thonë, dhe i tjerëve persona që nuk i kanë dërguar fëmijët, janë asimiluar shumë më shpejt. Kjo është një brengë gjithë shqiptarëve, gjithë, jo vetëm e shqiptarëve, por është një brengë gjithë nacionaliteteve tjera, që asimilimi është një send që na preokupon shumë. Por unë, si që përsedova dhe me herët me juve, asimilimi është një fakt, një dukuri që nuk mundesh me ikë. Unë do mundohem me fëmijët e mi aq sa mundem. Fëmijët e mi ndoshta do mundohem pak a shumë me fëmijët e tyre, por nuk mundesh me ikë. Pas 2-3 gjeneratave ti do asimilohesh. Ndoshta kjo lidhet me faktin që ju keni dhënë në mësim të gjuhës shqipe dhe doni ta përcjellni këtë edhe më fort tek fëmijët, por edhe tek brezat që do vinë, që i qëndroni shumë të fakti që duhet të folur shqip. Po ishin ato vitet e para në Suedi, ku unë ende nuk kisha leje qëndrimin dhe nevoja ishte e madhe për gjuhën amtare. Me qenë se shteti suedez me ligj që ndimon edhe mësim dhe një gjuhën amtare të çdo nacionaliteti, pastaj unë u lajmërova dhe mora përsi për të bëj diçka. Nuk është se jam i shkolluar në arsim për gjuhë shqipe, por me atë që unë kisha mundësi, bazën fillestare, tu nisën nga alfabeti, vjersha, ditë e javës, se gjitha këtë sende elementare. Ilir, unë dua të kthehem në kohë, tani. Si e nisni një ditë, si procedoni më tej, si ndiheni kur ndodhë që do duhet të ktheheni shqiptarë të cilët janë përpjekur në gjitha mënyrat për të mbritur në Suedi, dhe si i përcillni ata, se shumë e vështirë, ju jeni shteta suedez në atë detyrë. E vërtet, është shumë e vështirë. Nuk dija ju të regova me herët, unë kam punuar 8 vite si shef i portit detar, në portin detar që quhet Kapellqert, të qytetit në Orteljes, kur zakonisht kemi pasur anijet me pasashera që vinin nga shtetet baltike, aty kisha fatin se aty nuk kisha shumë të bëja me popullatën, me udhëtarë që vinin nga Ballkani, po më tepër nga vendet baltike. Kur aty hynin në Schengen, në zonën e Schengen, në shtetet baltike në vitin 2008, pastaj u transferova në Arlanda, në aeroportin më të madh të Skandinavisë. Në aeroportin e Arlandës kam pasur shumë raste të vështira aty, kam pasur shumë familje kur kanë ardhur, kanë kërkuar azyl për çështje ekonomike, për shumë çështje tjera, dhe ka qenë shumë e vështirë se ishte ai momenti ku unë detyroja të luaja punën time, atë seriozitetin ndaj shtetit, ndaj, por në anën tjetër mendoja, po nuk është kjo në rregull se të kërkosh azyl nuk të bën, nuk të
nuk të jep nuk është e lehtë të marrësh leje qëndrimi nga një vend që vjen nga Evropa, si nga një vend. Doni edhe momentet tuaja në shumë raste të vështira, njerëz që kanë shitur atë pak pasuri që kanë pasur për t'i bilere disa bileta të vinë në Suedi, rastet e tila që jo një radio ka thënë se Suedia po pranon punëtor, jo një gazetar dhe le shkruan se Suedia ka nevoj për qindra mija vendra punë, kanë rënë prej e këtyre mashtrimeve dhe shumë kam qenë i dëshpëruar se si ata persona i kanë mashtruar këta njerëz të dhe jeni dëshpëruar se si për cilëni pasaj se jeni detyruar të bëni edhe punën tuaj dhe të zbatoni ligjin këtu. Po, është e vërtet, kam qenë aty disa herë në këto raste dhe shumë e vështirë. Po, ju kam thënë disa herë, prapë është një dallim nga shqiptarët që vinë nga Shqipëria dhe shqiptarët nga Kosova. Shqiptarët nga Shqipëria e kanë një drejt 3 mujore të qëndrojnë në Suedi apo në çdo vend të Schengenit, brenda 6 mujore. Do të thonë 6 muaj kanë të drejtë të qëndrojnë brenda një viti. Dhe gjatë këtyre 3 muajve, nëse vinë në Suedi, kanë të drejtë të kërkojnë punë, të interesohen si shkojnë ligjet, si çfarë duhet të bëjnë. Dhe pastaj mund të kthehen në Shqipëri dhe nga vendi atje mund të bëjnë kërkesën për punë dhe të tjera. Ndërsa shqiptarët të Kosovës e kanë akoma më të vështirë, ata ende nuk kanë çasje në Schengen. Kemi shtete si Moldavinë për shembull, kemi ja u hyrë në Schengen, kemi Ukrainën që ka hyrë në zonën e Schengenit që ka një problem shumë të madh me krimin, me një pjesë të shtetit, me Rusinë siç e dim, por janë futur në zonën e Schengen. Pastaj kemi Gjeorgjinë që është futur edhe ajo në zonën e Schengenit. Pra Kosova mbet edhe vendi i fundit, një vend shumë i izoluar, që mua më dhimbson shumë se më vjen shumë vështirë kur shoh nacionalitete të tjera që hyjnë pa vizë dhe i shfrytëzojnë gjithë ato beneficione, gjithë ato të mira që vendet perëndimore ju japin mundësi. Qytetarët e Kosovës janë të penalizuar për të përdorur ose për të shfrytëzuar këtë mundësi pak në vendet skandinave, por edhe në Bashkimin Evropian. Ashtu është në gjithë vendet e Schengenit. Pra, por edhe qytetarët e Shqipërisë nuk e kanë të lirë të drejtën e punësimit, duke qenë se e kanë të kufizuar me 6 muaj brenda një viti dhe nuk u jepet mundësia që ndoshta kapacitete shumë të mira të Shqipërisë që mund ta gjejnë veten edhe në vendet e BE-s apo edhe në Suedi sigurisht si pjesë e saj. E vërtet është se përderisa nuk kanë hyrë në Bashkimin Evropian këtu. Keni bërë shumë vite në Suedi, besoj pjesën më të madhe të jetës tuaj e keni në Suedi sesa në Kosovë. Unë nuk mund ta bëj këtë pyetje andir suedez, sepse unë e shoh që ju ndiheni shumë shqiptar, por besoj që keni një mesazh për shqiptarët që jetojnë në Suedi. Jo, kurse si. Ndihem ende shqiptar dhe është një gjë shumë interesante se zakonisht bisedojmë, po mirë, tash ke jetuar një pjesë të gjatë të jetës. Një pjesë kam jetuar në Gjakov, a jem Gjakovar, një pjesë kam jetuar në Pështina, a jem Pështinani, apo tash një pjesë të madhe jetë, a jem Suedes. Jo, nuk jem Suedes, jem ende shqiptar, por kjo nuk do të thëtë që une nuk e respektoj vendin, nuk e dua Suedin. E shumë e vërtet ku thuhet se një person që e do shumë atë dheun e vetë, që e do shumë kombin e vetë, ai person e do edhe shtetin ku i arrit, i jeton dhe zhvillon, dhe më thonë, procesin e jetës. Kështu që e vetëmja mënyra që të punojnë sa më shumë me fëmijët, të kalojnë kohë sa më shumë me ta, t'i marrin me veti ku shkojnë për pushimet, në për Shqipërinë, në për Kosovë, në për gjitha vendet ku jetojnë shqiptarë. Se sa më tepër që janë, sa më herët, sa më të vegjët që shkojnë në vendet e tyre, aq më lehtë për ta të hyjnë, të kuptojnë kulturën, të kuptojnë zakonet, të kuptojnë atë gjitha ato tradita që i kemi, gjitha ceremoni që i kemi. Sa më vonë që shkojnë,
marrë shembull 16, 17, 18 vjeçar dhe për herë të parë shkojnë poshtë, aq më vështirë kanë të kuptojnë kulturën dhe traditat. Çdo gjë ju duket e largët, e ftoht, pse bëjnë kështu, pse punojnë kështu, sa të prapambetur, ju duke shumë sende të huaja, prandaj sa më shumë punoni me fëmijë. Dhe ju po e bëni këtë më së miri, duke punuar me fëmijë tuaj. Shpresoj, jam munduar, sa më shumë jam munduar. Ju më shumë nga isi nga këtë intervist dhe ju falenderoj për gjithë shka që ndatë me ne. Falenderoj shumë. Ishim me zotin Ilir Zanhasi, i cili punon dhe është prej shumë vitesh në Suedi, ka një pozicion shumë të rëndësishëm aktualisht në aeroportin në njëng prej aeroporteve të Suedis si kontrollori pasaportave, por besoj që me shqiptarët është më pozitiv. Faleminderit.